Një zjarri për masave të mëdha karën me zgjidhjen e sotme në kodrat e mbyetit në Fier, pranish repartit ushtarak. Flakët janë përhapur me shpejtësi, duke alarmuar banorët e zonës, shtëpitë të cilëve ndodhen pranë. Në vend ngjarje, kanë mbërritur forca zjarfikse, të cilat po punojnë për shuarjen e flakëve. Ndërkohë, nga flakët, pranish repartit dëgjohen dhe shpërthime fishekësh si pasojë përhapjes së zjarrit në magazinën e repartit ushtarak. Flakëve nuk u ka shpëtuar dhe një tank i vjetër që ndodhet në ambientet e jashtme të repartit, si dhe pjesë të tjera ushtarake. Situata e zjarrave në vendin tonë këtë ditë shfaqet alarmante, por me sa duket, vatrat aktive të zjarrit janë nën kontroll. Autoritetet përkatëse këshillojnë të merren masa nga qytetarët për të parandaluar përhapjen e zjarreve në këtë ditë të nxehta.